Mirë mëgjesi, jemi rikëthyrë në këndin ton të gatimit me Florencën që më kopion me ljullet. Ua, beti, ka ngellur mëndja, po ju logikoni, a mund të kopioj unë, Fabin? Ja. Të kopioj unë ty? Po, pra. Kam zjedur këtë ljullet, sa? Se jemi e vogël. Po, jedhe t'ishtë. Dhe normal. Mirë mëgjes gjithve, mirë mëgjes sot me mbëlsirë. Na kemë bush që studio me erë të mirë vanilje, po, me mbëlsirë. Por dihet kush e ka meritën më të madhe, ka Mielli Ola. Kemi zgjedhur sot paketimin e Miellit Ola me vanilje. Është ai tjetri? Ky. Por që unë... Dhe shrëshita. Është ky paketimi i vet. Sa qem do kisha Fabi të rëshkisje të bëj një sparkat këtu. Kam thënë, po bëra sparkatën dhe tërheqë dhe ty me vete. Pra ashtu, mirë, mirë. Edhe paketimi i vogël. Si ai për kek. Mbituri që e tërheqë. Si ai që më kujtua. Kemi masën, kështu që jemi të kujdesshëm, teksa ne përgatisim kekun ton, mund ta masim me gramaturën anash paketimit. Jo, vetëm ajo, por kjo masë për të bërë këtë kek e ka të gjithë pjesët e dhe përbërësit i ka të shkrojtur aty. Dhe bëni kekun si që është shkrojtur aty. Nëse do të ndryshoni, bëni dhe ju atë që doni, mjafton të përdorni Miellin Ola me fryrës brënda. Ok, në paketim ne kemi një shëmbull dhe një keku me kakao, por sot ne e kemi zjedur të thjesht me qumësht dhe me vanilje. E kam bërë një me kakao. E ke bërë? E kam bërë. E kam në furë, tani do të nxjerë dhe ndërkohë do ndërtojmë kekun tjetër. Si dje na kishe sill tre lloje byreqesh? Po, njëri byrek nga ato me spinaq, ai që poqa këtu, ka dal i mrekullushëm sepse u kujdesën të gjithë, e poqën, e hëngrën, ju bë ajo korja speciale. Të lumshin duar Florenca. Kurse ai që kisha bërë në shtëpi, të them drejtën, duhet ishte pjekur dhe inçi, ka një spinaq. Duhet ishte pjekur dhe më pak. Mirë, për tekun, e nxorëm përpara çik nga fura dhe nuk e futëm më. Kishte dalë mrekullueshëm dhe kemi gatuar dje me Miellin Ola bio. Bio, po. Por, si shta, mund të zini dhe paketimin e ri, ka që në fakt, po na është bashkuar tani vonë. Ola super. Ola super dhe me gjithmonë që është super. Super është. Ndërkohë, për kekun tonë sot të thjesht, me vanilje dhe qumësht, kemi përdoru pak përbërës, por që janë të mrekullueshëm. 500 gram miell Ola e ka paketimin brënda të vaniljes, por ne kemi zjedhur të jashtojmë edhe pak pluhur për përforcuar shijen. 150 ml qumësht, 100 gram krem djathi, 4 vezë, 180 gram sheqer dhe 120 ml vaj gatimi. Do dalë një kek i mrekullueshëm, si ai pasnesh që është pjekur dhe me zipur pres ta vendosim në tavolinë. Kam zgjedhur dy forma, një formë kam zgjedhur thjesht rrumbullake nga tavat që hapen dhe një tjetër kam marrë nga ato format e gatshme që janë prej kartoni, edhe që ndërton kek ose ambësirë tjetër. Siç bëjmë panetone. Po, siç bëjmë panetone. Ta tregojmë? Por nuk është me mes të mbyllur, por është me mes të zënë, do me thënë do dali në formë rrethore. Kam zgjedhur këto forma gjenden kudo, edhe mund t'i merrni dhe pse jo, nuk do lodheni për t'larë tepsin ose enën e kekut. E kemi lyve para prakishme pak gjallë, por... Pak fare, nuk është e domosdoshme, po unë kam e rak që ajo të shkëputet sa më shpejt nga ena. Të vazhdojmë nga puna. Fabi, ndërko që unë do nëzirë kekun që është bërë në furë, atë kek, unë kam hedhur pak fare kakao, është e njëta procedur, të njëtit përbërës, thjesht kam shtuar pak kakao, që edhe ju mund të bëni në shpituajnë që ofse ju pëlqenë keku me kakao. Të lumë shimë duar. Fabit i kam lënë detyrën të bëj këtë kekun, tani se unë një e bëra. Po, do edhim vezët dhe shqeqerin. Po, e kemi thënë që Fabi do marri certifikatë në fund të gatimin, se shikoj që dhe në rjetet sociale nëzirë shpesh gatimet që bënë në shpi. Të pëlqenë? Më pëlqenë. E disi më vjen ideja, për shumë ke një receti shparguj, si që gatë në shparguj? Shparguj, që mund të bëjmë e to dhe doa të them këtu që inspirimin e marrë nga ti. Faleminderit, Fabi, shumë faleminderit. Tani rajim të verdha, të bardha të vezve. Sheqerin dhe pak vanilje, sepse ndjej aromën. Ka dhe pak kryp brënda. Do me thënë sheqerin, vezën, pak kryp edhe vanilje. Rihin i mirë deri sa jo mas të dyfishohet pak dhe do kohën e vetë rajes. Me gjitha të, jo se keku s'do bëhet, po kur rrihet shumë, keku bëhet poros. I butë. Bëhet i butë edhe poros. Pasi të kemi rrahur vezët me sheqerin, do të hedhim vajin. Vaji e bën atë pjesën që lidhen shumë mirë me njëri tjetrit dhe bëhet pak e rëshkitshme. Masa që rrahim aty, dhe pasaj do shtojmë qumshin, do shtojmë dhe kremin e djathi. Në fakt, kek me krem djathi nuk kisha provuar. Po,
Por do më tregosh ti shijen që jep dhe roli që ka kremi djathtit në të përbërje. Asgjë tjetër, thjesht i jep një shije pak të si të athët, siç është vetë kremi djathtit, sigurisht në masën që është shkruar në paketë për sasin, do zvogloni sasin e qumshit që të shtoni sasin e kremit të djathtit. Tani kushtoj vajin. Shtoj vajin. Dhe pastaj për dekor mund të bëni çfarë të dëshironi juve. Çka ke zgjedhur ti sot? Un për kekun tim që po e nxjerr tani. Na killastuar pak, shoh disa zbukurime ngjyra ngjyra. Ja ku e kam kekun. Shikojni, keku është bërë, sigurisht i kemi bërë atë provën me kunjë ose me majë thike dhe ai është i bërë. Unë tani do mundohem të nxjerr nga ena dhe t'i bëj një zbukurim. Tani do shtojmë qumshtin apo kremin e djathtit? Do shtosh kremin e djathtit. Kremin, do kremin e djathtit. Po. Që të rrihet edhe pak Fabi, kremi i djathtit bashkë me përbërësit. Unë shikoj që kjo shkëputet kollaj nga vetëm mos më djegi se është shumë e nxehtë. Ja kështu. E heqim këtë pjesën. Dhe kemi kekun tonë që unë do të heq nga kjo pjesa e fundit e formës. Marë një thikë më të madhe. Dhe do të vendosë të kjo pjatanca që kemi aty. Të ditë nga kemë bajtu me shumë hatër ti neve. Pse? Nga ke për gjërat mira. Po, pa tjetër pse mos ju mbaj, unë me zi u kam. Ja, ja ku e nxorëm dhe kekun tonë, shikojnë isa i mirë. Tani do shtojmë qumshtin, Florenca. Po. Shikoni sa i mirë që është bërë keku jonë, ku jemi këtu, shikoni special. Unë tani do t'i hedhë pak... Çokoladë. Çokoladë të bardhë, ja shikoni këtu. Tani është momenti për t'i hedhë miellin. Po. Thjeshtë vendosni në punë fantazin tuaj dhe bëni çfarë të dëshironi. Për keku, ne kemi 500 gram miell. Çfarë? 500 gram miell kemi. Po, 500 gram miell, tani do hedhësh miellin, do të ndihmoj unë të pakë. Dhe dua të them që është fiks paketimi 500 gram. Po. Do ta presim pak? Jo, se e presun, e presun. Okej. Kam gërshërën, më falë se po. Këtë miell nuk keni nevoj fare ta sitni, sepse vjen po, ule pak special, si sot Florenca. Po. Unë gjithmonë duhet i presë me gërshërë, gjëra. Tani, unë kam dëshirë që masën të apërzijë me lukë dhe jo me rrasë. Po, mirë, shumë mirë, mund të alargosh, Fabi. Mund të alargosh. Të jepë në shumë mundësi për ta punuar. Doja që ti hidhja disa nga këto këti kekut, ja këshu ja, për dekor. Ja, ku kemi edhe tek pjesa e çokoladës që kam vën aty, do t'i vendosim disa copa ara që ato të ngjiten. Okej? Ta marr lugën. Po, ta marrësh lugën. Do ta hedhim pjesë-pjesë, a? Po, dhe përzije Fabi. Kremi i djathtit është një ide shumë e mirë. Po. Ai do dalë një kek special Fabi. Pse e kam bërë unë apo se ke zgjedhur ti këtë përbërës? Po se e ke bërë ti o Fabi, se e ke bërë ti. Ja, këshu, vendosim carë, po doni vendoseni ju, po doni mos i vendosni, do të lëmë këtë kekun ton të ftohet pak, ja ku e keni. Edhe kurse ati keku tjetër që do dali, do t'i hedhë vetëm nga ato sprinksat, si quen. Sprinkles. Si? Sprinkles. Sprinkles? Po. Po, fëmijët vdesin për ato, sidomos kur hajnë akullore, kur kanë budingje, i duan pa tjetër sipër. Më ndihmo se me kërcet pak. Po. Aksesori. Po. Përzi, Fabi. Pak përbërës për dorën, vetëm miell, qumësht, vaj, krem djathti, sheqer dhe pak vanilje. Po, edhe pak kryp. Edhe pak kryp. Fryrës nuk ka nevoj sepse fryrësin e ka mielli brënda, e kanë logaritur. Dhe prandaj, këto kek që bëhen me të tillë paketime 500 gramshe për kek, nuk dështojnë asë njerë. Se shpesherë themi,
Na ofry, nuk na ofry keku, pse doli kshu, pse doli ashtu. Kur bëj kek, e tepruj pak ma të masën e sodës fryrësi dhe nuk jam kur korrekte dhe në delosë shumë i fort. Po, pikërish. Prandaj, kur përdorë një këto loj formash për të bërë mbëlsira, janë shumë të mira. Unë them drejten, këto loj jo me vanilje, atë tjetërën, me portokall, e përdorë dhe kur bëj pizza, pambërsi se kemi brumin e pizzave, kur duat bëj një pizza të shpejto, e zej brumin me këtë, sigurisht me krip, edhe bëj pizzën shpejt e shpejt, nuk pres një orë. Nuk me shie? Jo, fare. Përzije, Fabi, mirë. Nuk e fajti se me këtë lugën, me këtë spatullën një shumë komode. Në fakt, brumi për këtë formën që kemi në këtu është pak si shumë, por unë do të hedhë aqë sa në duhet për të bërë kekun, dhe pjesën tjetër do të hedhë në një formë tjetër. Mund t'i bëjmë petulla? Pe, jo, moj Fabi që arë thua petulla, po jo. Do t'a provojmë? Jo. Tani mund bëjmë shpikje, por të ketë pak arsye brënda. Po mund t'i pjekim, tani si pancakes. Përzi e mirë që të treten gjitha të si kokriza që duken, s'duhet ketë asë një, brumi keku duhet jetë gjithmonë i lëmuar dhe i rjedhshëm kur ta hedhim në formën e kekut. Dalova kraun sot. E kërkova vetë. E kërkova vetë, po normal. Ja dhe pak, Fabi, dhe ajo u bë, edhe do ta hedhim në formë. Të lumë shina të duar, Fabi, gjithmonë nga poshtë lartë, bëjmë përzjerjet e brumrave. Edhe sidomos, kur bëjmë revani, është veprimi numër një që duhet arruni gjithmonë nga poshtë lartë. Utretën, të gjitha kokriza, është gati. është gati, e unë e shikoj që brumi është shumë i mirë, dhe kur bëjmë një specialiste e mbëlsirash, si që po bëhet Fabi, me sy i kuptoni gjdo gjë. Marit pak më ndin ti mua. Po jo me staris, pëse qërka? Mbëlsirat nuk janë të vështira. Ajë, thjesht duan në këshu. Kjo është pak më e vështira. Me kujdesja se unë do të arrotullor, ti hide. Po, mos kime rak, unë nuk të lë këshu ty të dështosh. Mirë, ne do të ndërtojmë të kekun. Po. Ndërkohë, Florenca, të falenderoj shumë për durimin. Po. Dhe për dy kekët fantastik që e në adhërove sot. Sa të kalitur e kam durimin unë, moj vajs. E kam parë, moj vajs, e kam parë. Ta uroj dhe ty. Ne të shqimi nesër, faleminderit që ndruat me ne sot, ditë të mbarë dhe miru pafshim. Faleminderit, kalofshim mirë. E zurën gjithë. Jo, nuk do të, sepse do dalin në si përfaqe. Miru pafshim.